Ashtu që huajturit Borghese u zhveshën në mënyrë të dhunshme nga të gjitha llojet e pasurive. Për 15 dhjetor të vitit 1944, kryesia e Këshillit Antifashist nxorri një ligj të veçantë mbi ndalimin e eksportimit metaleve me vlerë. Sipas atij ligji, ndalohej në mënyrë kategorike eksportimi i arit, i argjendit, i platinit dhe i gurëve të çmuar.